Përshëndetje, unë quhem Etjen Xhibri. Libri që kam lexuar kohët e fundit titullohet Kapiten Brekushi. Personazhet e tij kryesor janë George Beardin dhe Harold Hutchinson. Ngjarja zhvillohet në shkollën Jerome Horvitz me drejtor Zotin Krab. Një ditë të dy shokët filluan të imagjinonin për një rrotë të cilën do e shuanin Kapiten Brekushi dhe do vishej vetëm me brekushe. Ato filluan të bënin libra me karikatura për të. Pas disa ditësh në shkollë, u zhvillua një konkurs për shpiket. Njëri nga nxënësit kishte shpikur një makineri e cila i kthente gjërat e vizatuara në realitet. George dhe Haroldi shkuan dhe testuan makinerinë duke futur një nga librat e tyre me karikatura në të. Pas disa minutave, makineria plasi. Drejtori e dëgjoi zhurmën dhe i thriti fëmijën në drejtori. Kur shkuan aty, fëmijët kërcitën gishtat dhe drejtori u kthye në Kapiten Brekushin. U hodh nga rritaja dhe shkoj në një argjendari e cila ishte duke u vjedhur nga dy robot. Kur dolën nga argjendaria dy robotët, u hypën në një kamion dhe hikën tek kasodhja e Zotit Pelina, i cili i lëshoj disa tualit e folse tre rënjve tan, por Kapiten Brekushi nuk e lejoj këtë gjë dhe i largoj Gjorgjin dhe Haroldin, por për vete shkoj dhe luftoj me tualetet folse. Ai i mundi ato dhe arrestoj doktor Pelinën. Mesazhi që unë kam nxjerrë nga mësimi i librit është që ne shkojmë në shkollë për të mësuar dhe jo për të bërë aventura të tilla siç bëri George me Haroldin, që u menduan më pas. Më pëlqen në aventura. Gulliver, Gulli, Gulli, Gulliver,
Radio Tirana për fëmijë. Unë jam Arti Selami dhe jam 6 vjeç. Libri fundit që kam lexuar është Gjithçka që duhet të dini për dinozaurët. Ky libër më pëlqen shumë sepse flet për dinozaurët që janë kafshët e mia të preferuara. Libri flet për dinozaurët e hershëm, për botën e dinozaurëve, për dinozaurët gjigant, për llojet e tyre dhe për ndryshimin e dinozaurëve dhe për zhdukjen e dinozaurëve. Dua t'ju them fëmijëve që sa më shumë libra të lexojmë, aq më shumë gjëra të reja do të mësojmë. Duke qartë kemë
bëni që po qam e do këtu maman lele mamin që të shkoj bash me shoqë do punoj bëni vogë shivullot e filoj të lësh me shok Hapa do lapa, kushëv shëhur prapa, hopa Albana, një se të kapa.